Kur pa Zoti fakta, akuzon politikanin, duhet lidhe me kolegun Ardit Hoxha për të kuptuar diçka më shumë mbi atë që pam disa minuta më parë, pra mbi shoqërimin autoambulancë të një efektivit policisë. Ardit, nuk e dija më dëgjon çfarë ndodhi. Në pamjet e drejtë për drejta, shuam qartë një efektiv policie shoqëruar nga kolegët e ti drejt autoambulancës. Po në fakt për shkak temperaturave të larta dhe qëndrimit në këmbë, po? Siç duket një nga efektivët e policisë ka pasur gjendje të fikti dhe ka në fillimisht e ka ndihmuar disa nga kolegët e tij dhe në ndihmë i ka shkuar edhe gjithashtu këshilltari bashkiak dhe njëkohësisht mjeku i njohur zoti Ilir Ali Mehmeti deri në ato pak minuta sa të mbërrinte ambulanca që më pas ka shoqëruar efektivin e policisë për në ambulancë për të marrë ndoshta mjekim apo trajtim më të specializuar. Por kjo ka qenë vetëm një episod gjatë kësaj proteste. Pra nuk ka pasur konfrontim. E cila në shumicë në pjesën ndërmuese jo nuk ka pasur konfrontim, në pjesën e saj më të madhe protesta ka qenë e qetë me përjashtim të atyre pak minutave kur janë hedhur disa molotov dhe perime apo fruta të ndryshme në drejtim të godinës së bashkisë së Tiranës ku disa herë fakt pati dhe thirrje nga policia e shtetit drejt protestuesve që të qetësohen dhe të mos vijojnë të hedhin mjete pirotehnike. Po, e kemi ndjekur gjatë kohës protestën. Çfarë po deklaron zoti Teliti në këto momente? Po, në këto momente zoti Teliti në fakt është duke mbajtur një fjalë dhe i kërkon efektivet policisë së shtetit që të ulijojnë anëtarëve të këshillit bashkiak, përfaqësues të opozitës që të hyjnë në ambientet e brendshme të bashkisë për të marrë pjesë në mbledhjen e planifikuar të këshillit bashkiak. Po pse? Besoj janë bënë dia apo zhvillohet online. Ashtu sikurse u lejua. Po, por ashtu sikur se u lejua kryebashkiaku zoti Velia që të hynte në ambientet brendshme të bashkisë, të njëjtën gjë kërkojnë dhe pretendojnë dhe këshilltarët bashkiak të opozitës, pra kërkojnë një trajtim të barabartë për të hyrë dhe Ardit, pra po më thua që zoti Velia është brenda zyrës së tij apo jo në ambientet e bashkisë së Tiranës? Ky është për ta sqaruar Ilir, ky është pretendimi i përfaqësuesve të opozitës, këshilltarëve të opozitës, zotit Teliti, zotit Blushi dhe të tjerë. Për shkak të situatës dhe ndodhjes, nuk është se kemi mundur të shquajmë momentin kur zoti Veliaj mund të ketë hyrë në ambientet e brendshme të bashkisë. Pa, është pretendim. Është korrekt në këtë pjesë. Po, ishit i qartë. Mirë, vjen protesta, si pas asaj që raportoi edhe kolegu Ardit Hoxha, duket se është një protest e qetë.